The Lord of Thor, the Lord of Lizard, the Mudra, me the Lord. Shprej nga si time, që jam sot këtu, me të ati petë në sigjim të krimi, të degjës e unionit një dita, push-ups, në kod të shrejt falenderoj një smëtarët, që kanë finalizuar për tjeti dhe vazhdojshme të intelitatet të bura, grave, djeve, e vazhdojnë militorë, për krimi e ti organizmi përbashkus e promovus të verave historike, geografike, kulturore, ekonomike, e tradicionale të kajnës tonë mjetitës. E cita shumë e njohë dhe respektuar në Shqipëri dhe në qërë. Falenderoj në po edhe gjithë dismasit edhe thurit për kërësimin që i ndërguar dhe për prezencën tuaj në Berlinë. Ndjehem vërtet i emocionuar që ndodhem këtu si i ngarkuar nga Bordi Drejtues i Unionit për organizimin e takimit të periudhës së degës push-ups të Unionit Berlina, e cila përfshin një pjesë të madhe të flamurit në spaqe, e një pjesë të flamurit të thonit me katër fshatrat të Shqipërisë, si një pjesë e madhe e krahinës mjedisë, e cila prej pekatash për arsye të pabazuara e dashnakësisë të dashive politike, ekonomike, shoqërore e implementuara nga qeverisjet shqiptare në kohë të ndryshme, është ndarë dhe vazhdon të jetë e ndarë nga Mjedisa. Historia Mjedisës është shumë e pasur me qëndres, me patriotizëm, organizim, mobilizim, me përpjekje të vazhdueshme që të formose, me reagim të fortë ndaj përpjekjeve të armiqve tanë për pushtim, si rëndoi e cila me Mjedisa nuk ju nënshtrohet, nuk i pagoi taksë asnjëherë për ndërrisjes së tyre. Aftësitë që të formose të Mjedisës kanë qenë shkak i ndarjes të coptimit të saj. Për vjerat historike të Mjedisës kanë shkruar shumë historiat nga trevat e Mjedisës, si dhe historiat e tjerë shqiptarëve të tuaj. Mjedisa i ka bërë rezistencë dhe përpjekje me veprime represive të qeverive të Tiranës, të vitit 1920, 1940, 1950, për të anëshruar dhe për të acoptuar. Qeverisja vitit 1920 ka dërguar drejt trevat e Mjedisës repar dhe njësiu shtarake të armatosura, ka kryer sulm me degë kulla shëftish me qëllim që armatosin dhe në shërimin e popullsisë Mjedisës. Qeverisja e vitit 1940-1950 ka dërguar në përmjeti forcët e komanduar nga Togeri Famkeq, Hodo Habibi i aftëqyri Togeri Bal për të nështruar qitë popullsinë Mjedisës, duke e konsideruar Mjedisën si qendra e reakcionit antikomunistë. Forcët e komanduara nga Togeri Baba kanë kryer në përmjeti veprime njerëzore të ngjashme dhe veprime që kanë kryer forcat serbe në Kosovë. Duhet ta di mirë dhe nuk duhet të harrojmë se edhe qeveritë pas vitit 1990 e kanë lënë në haves disa trevat Mjedisës, duke i lënë pa përbëdesi, pa infrastrukturë rrugore, pa energji elektrike, pa zhvillim ekonomik, pa arsim, pa shëndetësi, duke i detyruar banorët të këtyre trevave të largohen drejt vendeve të tjera për jetesë më të mirë. Kështu ka ndodhur me trevat e Mjedisës në përgjithësi, por më keq ka ndodhur me trevën e Sriqës, me fshatrat Sriqë, Armiraj, Furçave e Kollkuqit, ku në vitin 1990 kishte rreth 200 familje dhe rreth 2000 banorë, e ndërsa sot ajo tre ka vetëm 2-3 familje me banorë përherëshëm. Për këtë arsye është një drejtë të falenderoj shumë drejtuesit të Unionit Mjedisa për nismën për krijimin e këtij organizimi përbashkues për Mjedisën, për mundësinë që na japi për përfshirjen e zonës tonë në Unionin Mjedisa. Ne, si degëre, gjatë punës tonë, do të kemi parasysh frymën e bashkëpunimit dhe marrëveshjes me komunitetet tjera duke ruajtur me vendosmëri traditën shqiptare të krijuar ndër vite, traditën e bashkëpjesës ndërfetare e ndërkomunitare që tashmë ka kontribuar në projektimin e përbashkët të gëzimeve hidrinëve e tjeri në njëdhe në njësime pa dalim krajinorë dhe fetarë. Dëshiroj të kjurojt degës e refu qarës të Unionit Mjedisa, si edhe gjithë Unionit Mjedisa, rukëtim e pun të mbarë për rritin e plenarisë Mjedisës, për promovimin e vlerave, historike, patriotike, këtërore, për zëzimin, e venjën të prim të vlerave mendore intelektuale, për zhvillimin ekonomik, këtëror, arsimor, infrastrukturor, për përmjësimin e me peqim të jetesis e banorëve të zonës. Për rrugjen e trashëgimin traditat dhe zakone fisnike e kryesisht për të ndaluar shkobullim e metesim të fshatrave e zonës Mjedisës. Faleminderit.